gjurmë të rrugës Segnatia. Rezorte me 4 yje, bregdet me plot pushues dhe jo larg erë qelbur kanalizimesh. Në qerrën e Kavajës, të gjitha këto i gjend të përziera bashk. Kanalet kulluese janë kthyer në një krim mjedisor, pasi mbetjet e hedhur aty rjedha e ujit i çon në det. Ndotja dhe kundërmimi i ka shqetësuar shumë banorët. Kemi një shqetësim për erën e rëndë të vërra zezëa që hidhe në kanalin për balë. Nuk hapim do dritarë e kemi shumë dhështirë, kemi frikë për familjet, për fmitë, për gjithë përshusit, për smundje se kjo është një përrimi infekcioni. Kjo gjë ka si është shqetsim të këturistët, të ka që kam preferuar këtë sezon të shiojnë breg detin e qëretit. Nuk jetoj këtu, vim këtu me përshimin të gjithë dhe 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 të dhe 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 për punë të infekcioneve, ujrat janë shumë të ndotura, as dritarët në atër nuk e hapim do të absolutisht, po e kaloj me kondicioner, jo se në breg det, që duhet të ndjej marri në freskët të detit. Ankesat në drejtim të institucioneve lokale nuk kanë munguar, por dërri tani pa ndonjë rezultat. Në këto institucionet për kasa shërëqikin e jemi anguar, E mi po, janë institucionet për kanë ato që i neglizhojnë njëra mbas tjetës, nuk i apin, nuk bëjnë gjendrim. Njërë po, në bashkin e Kavajës, e thonë se ka ko që ujrat e zeza nuk derdhe në atë kanal. Jemi një orë dhe ne me problematikën që ka ndodhur në qëtajt në ditët e fundit. E, bashkia Kavajë, me gjithë forësa e saj, është në teren, në bashkëmunim e ujësielës kanëzime në, në qytetë e Kavajës, e, për verifikimin e situatës. Uh, ju garantoj që në atë kanal uh, nuk uh, derdhet asë një nga kanalizimit ureve e zezë, sepse e gjithë zona që arretë mali robit, golemi, i kanë ureve të zezë, i në gjanë ureve të zezë. Si pas barametës, dikush tjetër mund tjetë përgjegjës për kundërmimin që ka pushtuar qërëtën. Uh, Ndo është dikush i papërgjegjëshëm nga komplekset turistike po nuk mund të vej fajnë, nuk mund të rejtoj të gjishtin të kas njëri, uh, mund në orë të vanat natës, apo nuk e di në shë ko, mund të bëjt dherë në ureve të zesa me makineri. Për problematikën, Albanian Post ka informuar edhe inspektoriati në Ministrin e Brëndshme. Në një përgjigje me shkrim, nga inspektoriati thuet se ankesa i ashkaluar bashkis kavaj. Në këtë ping-pong përgjësie, zhide e problemit duket ende e largët. Bashkia ka vaj në mundësit e veta që ka, është e pa mundur të, të bëjmë një investim, sepse është një kanal gogjaj i gjatë në vi, dhe është e pa mundur për hirtë të dy viteve të vështira që kaluam. Banorëve në dërkash u intereson zhidja dhe jo problemet. Ne u bëjmë zhidje që të krynë dhe e tyre, edhe banorët të jenë të pasur, po të japim dhe një natyrë të bukë, këti vëndi që është ka që i bukur këtu, me gjellim që pushusit të kënachen, pasaj turizmi del nga të bëhet. Me gjithë turizmi në qërejt është rritur me kalimin e viteve, problematika e kanaleve kulluese vazhdojnë të mbetet po e njëta.